Përshëndetje Nini. Hello të gjithëve atyre që po na ndjekin, po na ndiqni kudo. Përshëndetje, mirë se erdhët në emisionin Ditë pas dite. Është një kënaqësi të kemi një herë këtu në studion time një të ftuar të ulur në tavolinën time dhe ajo është e ftuara jone e parë, Suela Tuçi, mirë se erdhe në emisionin Ditë pas dite këtu në RTSH 1HD. Përshëndetje Santana Çomora. Përshëndetje Dasha, që ka bërë shumë kinga sot. Palëre king. Kanë një merit të jashtë të zakonshme. I gjithë ekipi i grimit këtu në radio televizionin publik shqiptar. Rallë më ka ndodhur të shoh njerëz profesionist, kaq të aftë, kaq të përkushtuar dhe vërtet kaq të zotë në punën e tyre. Është fati jonë që çdo ditë kujdesen për imazhin tonë këtu në RTSH 1D. Ju duam shumë, goca, çuna, të gjithë atje, faleminderit që kujdeseni për ne. Dhe kështu kemi startuar emisionin tonë ditë pas dite në RTSH 1HD edhe një herë, ashtu si që themi çdo ditë, me ngjarje të reja, me personazhe interesant, me fakte që ndodhin nga arti, nga kultura, nga lifestyle-i, nga shumë fusha të ndryshme të cilat përfshin interesin e të gjithë atyre që na ndjekin, jo vetëm në Shqipëri, por edhe jashtë Shqipërisë, duke dhënë mesazhe të bukura që kanë bënë me kulturën, me të rejat, siç është edhe ekspozita e fotografisë për të cilën do të flasim më një herë duke startuar emisionin tonë të sotëm. Në fakt, përpara se të flas pak më gjatë për atë që zonja Suela do të na prezantojë në emisionin tonë, unë do t'ju ftoja të ndjekim një insert në këto momente dhe rikthehemi pas pak në studion tonë. Ashtu si që thamë edhe pak më parë, në studion e emisionit tonë vjen e ftuar Suela Tuçi, e cila në fakt për të dytin vit radhës i merret me WordPress Exhibition, WordPress Photos. Në fakt, ti organizatore dhe drejtuese e njësër eventesh, fushatash dhe projektesh ndër vite tashmë. A mund të flasim pak për WordPress? Çfarë përbën në vetë vete si aktivitet dhe është viti dytë që merresh? Sigurisht viti i parë një vit i çuditshëm dhe gjërat janë pak të çuditshme. Megjithatë kam përshtypjen që në vitet të çuditshme fotografia jep mesazhet më të bukura të mundshme. Patjetër, faleminderit shumë për ftesën, është kënaqësi të jam me ju. Në fakt WordPress Photo Exhibition vitin që shkoi është organizuar në Shkurt, kështu që ishte pak para pandemisë. Pandemisë nuk ju preku. Dhe ishte në një ambient të mbyllur. Në Shqipëri është organizuar për 4 vite, po 2 vite radhazi, sillet nga ambasada holandeze dhe me mbështetjen e bashkisë të Tiranës. Në fakt është një nga këto ngjarjet më të mëdha që duhet të ndiqet nga të gjithë. Këtë vit është edhe për shkak të pandemisë, por mendoj që mund të jetë zgjidhja më e mirë në një ambient të hapur, siç është Sheshi Skënderbej, dhe vëmë re në këto ditët e para, që ka shumë vizitor. WordPress Photo Exhibition është një ekspozit cila të regon ngjarje, histori, portrete të dimensioneve të ndryshme. Janë kryesisht fotoreporter që kanë sjellë në kamerat e tyre ngjarje të cilat kanë bërë histori. Dhe janë situata të cilat gjithse cili nga ne është pjesë e tyre. Edhe fotoja fituese është një nga ato që ne na ka ndikuar, le themi, për më shumë se një vit, mund të themi. Që është e vajza afgane me ato sy të jeshil? Jo, në fakt është përqafimi pas një perde të... Në kohën e pandemisë, një familje kam përshtypjen, është më duke të vajza me... Është në fakt një shtëpi të moshuarish, të cilën një zonjë kishte prej muash që i mungonte një përqafim. Edhe kishin, mund të them, sajuar një perde, në të cilin nëpërmjet asaj perdes mund të merrni një përqafim. Ka qenë një punë e jashtëzakonshme në fakt. Përmenda pak vajzën afgane me sy jeshil, sepse kam përshtypjen se ajo që del nga këto lloj ekspozitash, si në rastin e fotos që ti sapo përmende, janë disa foto të cilat bëjnë historinë e botës dhe kthehen dhe rikthehen në vëmendjen e njerëzve pikërisht për të treguar momente të rëndësishme dhe në një kohë kur na ka mbytur kaq shumë prezenca e fotove në përmjet rrjeteve socialeve dhe medjave. Kjo fotografia e vërtet reportaj, kjo fotografia e vërtet
e një fotoreporteri i cili dikur ishte thelbi i asaj që një agjenci lajmesh duhet kishte në terren dhe në një ngjarje të madhe që ndodhte. Pra, World Press Exhibition është patjetër një ngjarje shumë e madhe, sepse fotografët më të mirë botës, fotografët të luftës, fotografët të cilët kanë punuar një jetë pas lenteve të fotografisë, janë ata që bëhen zakonisht pjesë e një ekspozite të tillë. Çfarë mund të përmendim në Tiranë? Është një ekspozitë e cila në fakt shëtit në 120 qytete të botës. Në 120 qytete të botës, është si një ekspozitë lëvizëse, ashtu siç e thatë edhe ju, dhe në Tiranë do qëndroj deri me datën 10 tetor. Ajo që dua të përmend është që në këtë ekspozitë përfshirja të rinjve ka qenë një nga ato nismat, le themi që duke qenë se të rinjt janë ata të cilët duhet të dinë më shumë për këtë ngjarje. Që ne t'i përgatisim në të ardhmen, qoftë për atë që ka ndodhur më parë ose që të dinë se cilat janë ato temat në të cilat gjithë bota po kalon dhe mund t'jemi edhe ne pjesë e këtyre. Ti në fakt je lektore në dy universitete dhe padyshim kontaktin me të rinjt e ke shumë të shpeshtë dhe të përditshëm. Si të duken të rinjtë sot, më janë ata të përfshirë dhe në këtë rast, shumica e të rinjve pjesëmarrës në ekspozitë kanë qenë edhe të angazhuar në krijimin e guidave për vizitorët për shumë. Pikërisht, në fakt është një nga ato pasionet e mia që kam zbuluar këto vitet e fundit, duke qenë fushën e komunikimit marketing, mendoj që është egoiste nëse nuk do ta ndash ato që ti bën ato që di me të tjerët. Dhe ajo që vëre tek të rinj është që ka dy ekstreme. Ka ata që janë shumë të lidhur me çdo realitet që ne jetojmë, edhe në Shqipëri edhe jashtë, ka edhe nga ata që janë shumë pasiv. Ajo që vëre është se të rinj janë shumë më praktik se që ishin ndoshta më përpara, i përzgjedhin informacionet që duan të marrin, dhe pikërisht përfshira në World Press Photo Exhibition është janë të rinjt ata të cilët bëjnë guid të ftuarve. Janë trajnuar nga kuratorja e ekspozitës për të treguar këto ngjarje që janë sjell nga aparatet e fotoreporterve. Në të njëjtën kohë, është çelur edhe një konkurs, themi për të rinjt të moshave nga 14 deri në 18, pra parimin shkollat e mesme, të cilët mund të shkruajnë një ese pasi të vizitojnë ekspozitën, të shkruajnë një ese për ngjarjen, për fotografinë, që ju ka bërë më tepër për shtypje, pikërisht. Dhe kjo do të ishte një mundësi shumë e mirë për të parë nga spektri i të rinjve, këndvështrimin për këtë ekspozitë. Këndvështrimin që kanë për ngjarje të caktuara. Dhe aty mund të dallohet, ne presim deri në datën 15 tetor, që të rinjt mund të dërgojnë eset e tyre. Mund të gjejnë në faqet e qoftë rrjeteve sociale ose faqen të ambasadës holandeze në Shqipëri dhe të dërgojnë esen e tyre të preferuar. Ndërkohë esen e tyre që kanë shkruajtur dhe do zgjidhet një nga disa çmime nga këto ese. Doja gjithashtu të jepja disa nga kartolina që ne i kemi në fakt janë 163 foto dhe por disa si më personifikuese të pikërisht i kemi vendosur në kartolina. Nuk e di nëse kamera më ndihmon. Mund të përpiqem të tregoj disa prej tyre, megjithëse ne i kemi edhe me fotot që i kemi filmuar dhe i kemi vënë në mbulimin ton. Janë vërtet shumë të bukura, të falenderoj. Mund t'i përdorni ato si postcards, sepse tek e fundit mesazhet janë në botë, po një kartolin mbetet. Mua më kanë ngelur kartolina që përpara 30 viteve dhe janë disa nga ngjarjet më të bukura të jetës time të pasqyruara në ato kartolina. Megjithatë, Suel, kam rritur World Press Exhibition në Tiranë. Çfarë vendi zë Tirana në morinë e madhe të qyteteve ku kjo ekspozitë ka udhëtuar, të themi? Në fakt, në biseda që kishim edhe me kuratoren e ekspozitës që vjen nga Amsterdami, ishte pse, edhe ajo përpyeste pse shqiptarët nuk kanë marrë pjesë, di që vite më parë, dy fotograf, njëri fotoreporter dhe tjetri fotograf, kanë marrë pjesë në World Press Photo Exhibition, ndërkohë që vitet e fundit jo, edhe nuk ka
ka plot ngjarje të Shqipërisë që duhet i tregojnë botës, sepse kjo është edhe mesazhi që World Press Photo Exhibition transmeton. Të tregosh histori edhe ngjarje të cilat bota duhet t'i di, siç janë edhe këto që janë të demonstruara në sheshin Skënderbej, janë 163 foto, të cilat kanë edhe përshkrimet përkatëse, prandaj është shumë e rëndësishme jo vetëm të shikohen, pra nëse shikojmë këtë foto, mund të lexojmë edhe përshkrimin e kësaj foto, pra se si fotoreporteri është gjendur, duke qenë se nuk janë foto të cilat kanë pas një përgatitje më përpara, po janë foto të cilat janë pikërisht. Janë foto, prandaj quhet World Press Exhibition, sepse World Press, sido që tjetër është një organizatë e jashtëzakonshme, ashtu siç e bëra edhe unë një hyrje, ka të bëjë pikërisht me fotografët profesionistë dhe me reportazhet e tyre nga momentet më atipike dhe më të pazakonta të historisë njerëzimit të fiksuara në celuloid, për fat të mirë akoma, dhe jo vetëm online. Në fakt, nuk mund të shmangej, pra pandemia e tham dhe një konkurs i tillë. A ishte kjo tema kryesore, sepse me sa shoh nga fotot dhe nga ato që njerëzit kanë mundur të pasqyrojnë një mask diku, sido që të jetë ai përqafimi, fam, ka shumë gjëra të cilat lidhen se s'bën me pandeminë, apo jo? Në fakt ka disa fotoreporterët mund të jenë pjesë e disa kategorive, ka nga temat aktuale, kulturë, sport, ngjarje të ditës, pra është shumë e gjerë si le të themi si fushë në të cilat të gjithë fotoreporterët mund të marrin pjesë. Vlen për të theksuar që janë mbi 74.000 foto të cilat janë përzgjedhur për të nominuar. Që që mund themi që është i një dimensioni shumë global, ashtu si të foto dhe vetë emri World Press Photo Exhibition. Cilat kanë qenë përshtypjet e atyre që kanë vizituar për ta përmbyllur deri diku? Të jashtë zakonshme. Vitin që shkoj, duke qënë se ishte në një ambient të mbyllur dhe ishin misur enkas për të qënë, pra ne do të bënim një promovim shumë të mirë që ti drejtonim në ambientet e World Press foto ku organizohej vitin që shkoj. Këtë vit ka persona që shkojnë enkas për të parë ekspozitën, por edhe ato që janë kalimtarë, që ndoshta nuk e kishin planifikuar që të ndaleshin në sheshin Skënderbej kaq gjatë, dhe e gjejnë veten të përfshirë dhe për ta ndjekur deri në fund. Përpijen nga gjithë ato historitë. Kështu që mund të them që pa diskutim deri tani, pra ka pak ditë, 4-5 ditë, kështu që presim që deri në datën 10 tetor të ketë një bum vizitorësh dhe një interes më të madh. Pikërisht. Sola, të falenderoj shumë dhe doja të bëj një falënderim që më vjen instinktiv për ambasadën holandeze. Unë kam shumë vite që punoj në gazetari dhe mendoj që disa nga ngjarjet më të rëndësishme për sa i përket artit dhe kulturës, por sidomos disa ndikimeve të rëndësishme që kanë të bëjnë me ato reportazhet e vërteta, atë artin thellësisht të vështirë, ambasada holandeze ka qenë gjithmonë një mbështetje shumë e madhe dhe është përpjekur që në Shqipëri të sjellë gjëra të veçanta. Kështu që kam një falënderim edhe për ata. Faleminderit shumë dhe ju uroj shumë suksese. Faleminderit. Do të shkëputemi këtu për pak minuta në një hapësirë publicitare, rikthehemi pas pak me të tjerë të ftuar, mos u largoni nga RTSH1HD.